Janari mbërriti dhe demat e kuq kanë nisur me një fazën e tyre përgatitore për këtë vit të ri kalendarik. Të renditur në vendin e parë në tabelën e klasifikimit me 4 pikë larg rivalëve të tyre direkt Tiranës, duket se Partizani është gati për këtë periudhë të rëndësishme siç është kjo e janarit. Triumfues në derbin kryeqytetas të dhjetorit në fitoren 0-1 kundër Tiranës, Partizani është edhe më i motivuar për të vazhduar kampionatin. Në stërvitjen e kësaj të mërkurë u vure mungesa e Giuliano Skukës, që sipas disa informacioneve brenda klubit, u tha se Giuliano po bën stërvitje i diferencuar për të bërë rikuperimin e dur, për të qenë gati për ndeshjen me Vllaznin, ndërsa pjesa tjetër e grupit është në formën e dur. Gjatë ditëve në vazhdim është parashikuar dhe një ndeshje kontrolli për të bërë. Kur janari mbërrin, sigurisht që çdo ekip tenton për të dhënë kontributin në ato reparte që ka nevojë për përmirësim. Por tek Partizani, pavarësisht insistimit ton për të marrë një emër apo ndonjë përgjigje për merkaton, ishte pamundur. I vetmi informacion është se largime nuk ka dhe as afrime, çfarë bën pjesë në merkato do të mbetet për të zbuluar në ditët në vazhdim. Partizani do të ndeshet në fundjavën e 14 janarit me Vllaznin, tërsa mesjava do të jetë edhe ndeshe në transfert me Korabin e blefshmen për raundin e 1 të 8-ave të kupës së Shqipërisë.